Të shtunën koalicioni Vlen ka paralajmëruar shkrirjen në parti. Ky moment, sipas njërit prej liderëve të Vlenit Izet Mexhitit, është shumë i rëndësishëm për shqiptarët. Mexhiti u shpreh se po të kalojnë ngjyrat politike dhe egot personale për të nisur një fillim të ri. I pyetur sa do t'i bëjnë ftesën Zjadin Selës për të bërë pjesë e tyre, Mexhiti tha se ata janë të hapur për të gjitha subjektet që nuk janë më me BDI-n. Është fillim i ri, është një kapitull i ri, ku shqiptarët do kenë jo të përçar, jo monopol, por do kenë konkurrencë në ide, në programe, në platforma, dhe këtu nuk mbaron. Pra Vleni do jetë i hapur edhe për intelektualet e pavarur, do jetë i hapur edhe për ekspertët e fushave të ndryshme, o do jetë i hapur edhe për subjektet, domethënë që për momentin pra nuk janë me BDI-n. Në pyetjen sa do të ketë edhe largime të tjera nga Vlen pas Arben Fetajit dhe Fatmir Limanit, Mexhiti u përgjigj se në Kongres bëhet shkrirje e subjekteve politike dhe jo largimi individëve. Për rikonstruimin e qeverisë, bëri me dje se me kryeministrin ka një marrëveshje në parim, por se nuk i kanë biseduar dhe diskutuar as principet, as resoret nëse do t'i mbajnë të njëjtat ose do t'i ndryshojnë. Ai gjithashtu qartësoi qëndrimin e Vlenit për zgjedhjet të parakohshme parlamentare, thotë se nuk sheh nevojë për organizim të zgjedhjeve. Duke pasur parasysh se ka shumicë të madhe në kuvend, nuk shoh asnjë faktor të shkojë në favor të zgjedhjeve parlamentare. Gjatë gjithë kohës, po përballemi nga opozita shqiptare me kërkesa për zgjedhje të parakohshme, por jo që e duan vërtet këtë gjë, sepse kishte zgjedhje lokale dhe pam se cili ishte rezultati. Nga 13 komuna, ranë në 3, edhe atë komuna periferike. Për Kongresin e Vlenit, që pritet të mbahet nesër, tha se u kanë bërë ftesë të gjitha partive politike, edhe shqiptare edhe maqedonase.